Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në një intervistë tjetër në Mes Syesh me mua Ronaldon në Ora News. Këtë herë kam një të ftuar shumë interesante, kam përshtypjen që po, është gazetare, këngëtare, ka bërë shumë gjëra në jetë, por do t'i flasim to, vazhdon të bëj, kështu që Genta Hodo, mirë se erdhe në program. Përshëndetje, jam shumë e lumtur që jam këtu me ty. Ke bërë këngë, ke prezantuar emisione verore dhe aktualisht punon në televizionin ton komshi Klan. Tani, gazetaria amerikane nuk është se ka shumë qef këshillat, por që tani sim pak që nga ky rrugëtim që ti ke bërë, që nga punët e ke para që ke bërë, si ka arritur deri sot, se realisht ndonjëherë harrojmë që ka njerëz që na shohin dhe duan një piknisje, një shembull, një grimës motivimi. Po, e kam filluar shumë thjesht dhe pa e menduar që do kisha një vazhdueshmëri në këtë rrugë. Kur jam qenë vogël kam bërë një emision për fëmijë ku isha e veshur si Pipi çorape gjata dhe me gërsheta. Ajo më krijoi një lloj umsova me idenë të qenit në qendër të vëmendjes, po themi, dhe për shkak të kësaj, më tej kur isha adoleshente, kërkoha këtë vëmendje sërish. Kam qenë pjesë e një programi që quhej Troç në Radio Televizion Publik Shqiptar, ku kam marrë mësimet e para për gazetarinë dhe për kamerën, të cilën madje mund të them që deri diku arrita menaxhoj. Pastaj vjova në radio, bëra shumë punë të vogla dhe të paguara pak. Për shembull, punët e vogla dhe të paguara pak janë punë për në media apo jashtë medias? Në media dhe jashtë medias. Në fakt un kam punuar kamariere, banakiere për pak kohë, por e kam bërë dhe aty paguhesha 10.000 lekë dita dhe besoj që nuk i meritoja dhe ato se derdhja gotat e verës. Nuk jam shumë e mirë në atë gjë. Kam qenë recepcioniste në një hotel në Tiranë dhe kam bërë babysitter. Ku paguesha gjithashtu shumë pak. Gjithashtu kam qenë modele të një videoklipi Nora i Strefit. Ti çdo të klipi Nora i Strefit dhe të cila këngë? Është ajo a e ke dit sa të kam dash. Si më bërë pjesë e klipit, të pagoj Nora produksioni? Nora kam shtypjen që nuk di gjë për këto pjesë. Ishte një miku im model që më tha që hajde po bëhet një xhirim, edhe okay, unë shkova, as kisha të bëja atë ditë, edhe kam dalë në klip me kapelë, me flokët e shkurtra bjonde dhe jam paguar vetëm 2000 lekë. Se për këtë do të pyesja, mund ta themi në shifrën që qen ka 2000 lekë ose 20.000 lekë të vjetër. Po. Këshilla numër 1 që do jepi ti çdo njeriu që bëhet pjesë e medias. Mos u largo asnjëherë nga ajo që jeti. Më thënë, do të ndohë shumë ndoshta, do të ndohen për të bërë kompromise që ty ndoshta nuk të pëlqenë, edhe nëse je ri dhe nëse je pak në atë fazën që le themi nuk je i sigur tek vetja jote, nuk e di akoma se kush je, mund të ndikohesh dhe mund të bësh diçka që më vonë pendohesh, kështu që duhet të qëndrojnë gjithmonë asaj që keni menduar, atyre parimeve që keni patur në fillim, edhe kjo është shumë e rëndësishme, pastaj të tjerat vinë vetë, këmbgulja ta sjell çdo gjë që kërkon. Po në një situatë të sikletshme, të lezetshme që mund ta ndaj me shikuesit me meshkin në Shqipëri Genta në një date, ku ta di unë? Në një date të çuditshëm. Një date të çuditshëm për shembull, se kur ulim në një kafe me miqtë tonë, dëgjojmë shpesh histori që janë fani. Uf, kam patur ca që janë shumë, po. Po një duam. Po thuen. Po një që thuet, për shumë. Është vite më parë, dalë me një artist. Dhe ky artist, po më shpjegon të gjatë bisedës që artist ka lek, e tjerë, okej, okay, unë e di që artist ka lek, unë mere me poezi. Po të ishe, po, unë gjithashtu shkruaj dhe po të ishte që do kisha lek, do ishe fokusuar normalisht në atë fushë. Edhe po bë një muhabet normal bisedë si që ndodhë mes dy njerëzve. Edhe në një moment, pastaj, po këngulte që unë të pia verë, tipi ta marrë me dhe një verë tjetër, i thash, nuk dua verë, në mi afton të pi një ujë. Jo, po duhet apim, tu është vera shumë e mirë. Thash, unë porosit të ti nëse ke dëshirë, dhe nuk porosit të verë. Dhe, okej, okay, porosit i verën e parë, pëse porosit i të dytën. Dhe, pastaj u kujtua që dhe të shkoj të blinë një paket. Dhe shkoj që të blinë të paketën dhe kur këthehet, ishe duke kontroluar në përgjepa. Ua, tha, e di qëfar kuptova?
U kujtua. Që kam arruar portofolin në shtëpi. I thash, okay, s'ka problem. Do i paguaj unë, të ato që ka marrë unë, të gjithë verat e tua. Gare, i blevet pak të në. Jo, jo, nuk besoj që... Këshu jemi okej, okay, nuk e kam problem, unë paguaj dhe unë. Kush, kush më nje e di, do me thëmë, po, thjesht mu dukë si gënjeshtër dhe nuk e pash më kurë. Po mirë, për para se ti paraprim kryzimeve online në për komente ti, nuk dole më kur me këtë sepse kishte harruar portofolin, apo të duk shumë tendencioz dhe harrimi portofolit, të duk justifikim, sepse në ndodhë të gjithë dhe që të harrojmë portofolin, unë për shumë harroj për ditë. Shika, ndodhë një herë që do të dalësh me dikë dhe s'ke lek, por mund t'ja thuash, nuk e pse t'sa jo është skin. Për gjithë ata që nuk e din, Genta Hodo gjatë një xhirimi në jugun e bukur të Shqipërisë shkon dhe i afrohet Seven Saraçit për një intervistë, reperit të njohur. Nga Kosova, tani jeton jashtë, ka jetuar gjithmonë andej dhe ti afrohesh për t'i marrë një intervistë pasi kishe kontaktuar më parë apo jo, në mos gaboj, po kjo nuk po tente përgjigje dhe gjatë momentit të afrimit, Seveni të kërcënon do të thuje kamerën. Kamerën. Më pas të nxjerr numrin në Instagramin e tij dhe të demaskon në thonjza publikisht të cënon. Të dim ku thjesht duke që më ma trego pak komplet fillin e historisë, me sa di nuk e folur në media për këtë gjë dhe për jetimet e asaj situate dhe si ndihet një familje shqiptare kur shef që vajzën e tij e kërcënon publikisht një reper. Se reperat janë dhe pak të frikshëm, kanë këtë imazhin e keq. Yeah. Se si gjithmonë kur njësë këte historin, fillon që nga dita një, një ditë për para. Më thonë që është Seveni dhe unë i shkoja, ishën market, se këshu gjendën të ftuarit, nuk është që në jug dhe kudo, po e pedi ku normalisht dhe shko është i thuash, si dhe mos kur si ke kontakte dhe i thash që do bëjmë një intervist nesër dhe okej, okay, dhe pasta i gjitha kontaktin, jo, ja mora aty në moment, mos ga boj, dhe i shkruaj pastaj, pra lam një orar, i shkruaj, nuk më kësende përgjigje, shkoja ta kërkoja tek hoteli ku më tha se ishte, për të marrë një konfirmim, nuk e gjeta aty, e gjej tek restoranti ku haja unë darkën. Okej, thasht kam shkruajtur, nuk e këtyre përgjigje, a mund të lëm, pra ta konfirmoj gjerimin për nesër në 10? Okej, pamerak, pamerak. Po, shifë një nesër. Edhe... Në nesër me unë bashkë me një staff, me kameramanin, me shoferin, shkojmë aty. Shkojmë në Kinidi. Shkojmë tek hoteli ku ishte ai, po, dhe ku do bëj intervista tek pjesa e pishinës. Presim aty, zbret për të ngrënë mëngjesin, i them, po të presim. Ja, së të marrë mëngjesin? Dhe nga kjo është duket dhe unë pres një orë, dy orë, dhe nuk shfaqet më, dhe pasaj e gjitha rastësisht në plazh, ishte shtrirë, dhe po në shezlon, dhe normalisht isha në nerva e sipër, dhe i thash pëti qenke, ose gjatë komunikimit, pasaj menageri i ti më shkruaj ti që ky është smur, nuk mund të vi, mbas i këshim pritur në 2 orë, më i thash pëti që ke si kokë rëmollës, edhe a i u irritua nga që ju dukë se po i bëja ironi që ishe më pakta, po e përmbaja vetën te masë, do me thë, sepse isha me nervat në kulmë, edhe filloj të kërcënon të kameramanin, aty u bëra më bukur. Sa i tha operatorit? I tha, do të ta thyje kamerën, hiqat kamerë aty, se fillimisht po komunikon dhe me mua, dhe unë i thash, ma ata nuk e punë, kameramanin e kam sjell unë dhe fol me mua. Edhe aty s'kishe që të më thoshte, se kanë këtë që zhvajz, po që kërcënimin ja bërë aty. Edhe pas taj më kërcënoj mua publikisht, sepse ne vendosëm ta publikonim atë, dhe ishte thjesht në shenjë proteste ndaj të tilla sjelljeve që bëjnë të famshmit shpesh, se nuk kanë sens, do me thënë, aq më tepër tani që të ftuarit janë bërë aq, mund të gjesh praktikisht këdo, se janë konsumuar aq shumë dhe jemi në kërkim të figurave të reja, po e kam gabim. Më kërcënoj që do më hithe në gjyq me avokatin e ti hebre, come on! Hebre, kam shumë respekt për atë si djalë, e kuptoj që ndonjëherë duke qenë të rinjë edhe të parritur, se mund t'jesh 27, po mund t'jesh i parritur, edhe bënd të tila veprime, po gjithsesi, dhe me thënë, nuk ishte pëse të publikon të numrin, fare, e be, kuptoj që e bërizi akmarje. Hajde mo, dirë të kërcenim për kamera, në kishin e rënë reze dhe djelit, po, ti si unë djeve më pas, si është ndjerë familja?
U shqetësuan, normalisht, unë si isha përfshirë në njerë në shere të tila më parë, po i thash shumë shpejt vetës që është pjesë e punës. Dhe kjo më ndihmoi që ta përballoja më mirë faktin që, nuk e di, për një muaj rresht, më shkruan një fans atë Sevenit, dhe ç'a nuk më thonin. Po, më kishin marrë numrin, dhe ç'a nuk më thonin. Unë nuk e di njerë që kishte kaq shumë fansa, u çuditë. Ç'a të thonin për shkak se këto duam të dimë ne. Po ç'as më thonin, do të të bëj këtë, do të të bëj atë, do të vi aty, do të gjej, do të ku diu dhe me jetë më kanë. Sinime me vdekje thua ti. Ndoshta është pak e trashë ta thuash, po që do të ishin shumë më hakërreshin keq fare. Dhe unë se ktheja përgjigje se nuk di as ta përballoja ndryshe, domethënë, dhe për të mos folur pastaj për çuna që më shkruanin pafund. Se kishin parë foton aty. Okej, okay, dhe me që jemi tek intervistat, më thuaj një gjë të çmendur, se un kam shumë për shembull, po sot po të pyes ty që ke bër për të marrë intervistë në personazh të njohur. Në atë ritmin e punës për të nxjerrë çdo gjë perfekte. Ka patur shumë. Po një që më vjen shpesh në mendje, më thën kur mendoj këtë, ka qenë gjatë verës në jug, pra. I njëti moment ka qenë se aty duhet të bubroje shumë si duhet. Dhe marrë vesh që isha Alban Skënderaj për të do të këndon të live atë natë dhe i gjenu me menagerit, i shkruaj diçka, prapë një ta histori paka shumë, pa i nuk po më kthente përgjigje menageri i tij, pra. Edhe marrë vesh tani që ora përgjyruar, marrë vesh që ky po hante dark diku në një vend. Edhe unë shkoj aty në gjithë shkallët, ishte lokal me 2-3 katë, ishte një restorant aty, edhe e gjithë ishte me tjatin, me vlajin, në ndërprejva darkën dhe në pa mua këshu dhe unë shkoj e përshëndes, përshëndetja Albani dhe është ndjes shumë që po të shqetsoj. Dhe u tregua ti masë i sjellë shumë me thënë drejtën se tisha unë më ndërprisnin darkën. Edhe i thashe këshu duhet që të bëj këtë intervistën. Po ishe shumë situatë të çuditshme se është dikush që vjen edhe të ndërpret darkën, ai sapo kishte ardhur nga një koncert, dhe kështu disa koncerte kishte patur dhe ndoshta ishte momenti i tij i parë që mund të hante një dark me familjen, edhe unë e prisha dhe mendoj që e mbaroj shpejt e shpejt deri pastaj. I kërkoj falje, po intervista doli shumë e bukur, kështu që tani Genta për ta mbyllur, dhe për të falendëruar shumë absolutisht, tek një intervjist me Kaso Zizën, se u bonami atëherë të shpatën portalet. Jo, ato ishë edhe me të drejtë në fakt, sepse Kaso të kërkoj të performoje dhe ti le performancën në mes. Je e paftë, Kenta? Nuk di të këndosh live? Nuk... Do na e ndryshosha të titullin e portaleve sot? Si e do që prenon të këndoj live? Po pra, do thëmë... Që këndoj do? Po di, unë ndoshta aty të kanë kapur emocionet. Ha? Po, kishem, unë jam pak natyrë që jam me gjendje. Se po di unë sot, për shumë mund tjetë duke të dëgjuar producenti i Beyoncé, apo s'ka producenti, ose Billie Eilish. Me siguri, po. E thujem do të atë titullin në portaleve për të mbyllur? Apo dhe këtu do refuzosh? Je në synim për të bërë këngëtare famshme. Merë mikrofonin, Genta, dhe tu nga kamera, paqim. S'ke frikë ti, ma ke kap feeling, ma ke kap feeling edhe everything I'm feeling për ty.